një proces i korruptuar politikisht. Këto kandidat kishin probleme të cilat shkojnë nga mospërputhja e kriterëve të qarta dhe pa ekuivok ligjore deri në kandidatura të cilët janë të papranueshme edhe në kuadrin e ligjit për dekriminalizimin. Siç e dëgjuat, PD dhe LSI vot kundër kandidatëve për KLG dhe KLP janë të dënuar bashkëpunëtorët sigurimit Flet Lu, futuni punës, ftuar në studio për reformën drejtësi dhe protestat, Sali Berisha, pas pak. Në ditën e dytë të gërmimeve gjendjen edhe eshtrat e 4 ushtarëve grek, autoritetet greke ndjekin procesin nga afër. PDU proteston, duhet reciprocitet. Konstitucionalistët kundër propozimit majorancës për ndryshimin e rregullores në parlament, sipas tyre po rikthehet çfarë u vendos në kushtetut. Everest Dedaj na thellon çështjen. Kryeprokurori i Shtetit Bashkuar të Amerikës ka dalë në pyetje, por ndërkohë janë homazhet për vajzën e vrarë nga djali i cili tashmë ndodhet në koma dhe qelloi dhe veten pas atij akti të tmerrshëm. Nga muaji maj, Facebook me platformë më të sigurt për mbrojtjen të dhënave personale, vendimi pas rregullores së fundit të Bashkimit Evropian. Mbrëma mirë se erdhët, të nderuara zonja e zotrinj, është e martë 23 janar, Partia Demokratike u mor sot emër për emër me çdo kandidat që u përzgjedh dje nga shorti për të votuar në parlament si antar të Këshillit të Lartë Prokurorisë dhe të Gjyqësorit. Uerd Bylykbashi dhe Gazmend Bardhi me disa dokumente të cilat i bën publike përpara kamerave, shfaqen atë që ata e konsideruajnë të kaluar të kandidatëve dhe që sipas tyre janë të dënuar me vendim gjykate, funksionar të lartë politik apo bashkëpunëtor të sigurimit të lartë të shtetit. Ndjekim fillimisht çfarë deklaruan ata dhe më pas kthehemi në studio. Deputeti i Partisë Demokratike Uerd Bylykbashi dhe juristi Gazmend Bardhi publikuan fakte që sipas tyre tregojnë se procesi për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe atë të prokurorisë është i delegjitimuar dhe tentative kryeministrit për të kapur drejtësinë. Dhe të përzgjedhur politikisht për të garantuar që në çdo rast rezultati për i kandidaturave që duhet i prezantohet kuvendit për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë nga jashtë sistemit drejtësisë të jetë një rezultat ku kushdo që të zgjidhet tjetë i kontrolluar nga Edi Rama. Juristi Gazmend Bardhi u ndal tek të paktën 5 kandidat nga 10 në total të përzgjedhur për antar të KLG-s dhe KLP-s, duke theksuar se nuk përmbushin kriteret. Prokuria ka konkluduar përfundimin e verifikimeve dhe konstatimin se subjekti deklarues Altin Hazizaj, kandidat për antar në Këshillin e Lartë Gjyqësor nga shoqëria civile, përfshihet në fushën e veprimit të ligjit për dekriminalizimin. Edhe kandidati Soko Lamaj, sipas Bardhit, nuk përmbush kriteret. Rezulton që zoti Lamaj jo vetëm nuk ka paguar rregullisht detyrimet tatimore, por është subjekt i masave administrative. Fakte kundër kishte edhe për të përzgjedhurin Kozma Jano. Shtetasi Kozma Jano, i datëlindjes 1956, ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit me pseudonimin Telefoni. Edhe kandidati Ilir Panda, sipas Partisë Demokratike, rezulton që nuk përmbush kriteret. ONM ka konstatuar se zoti Panda ka qenë i angazhuar politikisht në nivele shumë të larta në të kaluarën. Alfred Balla, i propozuar nga shoqëria civile, nuk përmbush kriteret e kërkuara dhe kjo e konstatuar edhe nga ONM. Që ky kandidat nuk plotson kriteret ligjore të parashikuara nga neni 152.2 shkronja D dhe konkretisht nuk është i angazhuar në 5 vitet e fundit në shoqërinë civile. Përveç kësaj, vëzhguesit ndërkombëtar kanë konstatuar se platforma e paraqitur nga ky kandidat është plagjatur e një platforme të paraqitur nga një kandidat tjetër. Ndërkaq që Altin Azizaj përpara se të jetë subjekt dhe antar për në KLG është mik i gazetarëve, jurist i njohur. Faleminderit Altin Azizaj që zgjodhe studion e Ora News për të thënë vërtetën tënde, çfarë ka ndodhur? Ç'është kjo akuzë, ti që ndjeni pse nuk e deklarove në formularin e dekriminalizimit? Ka disa nonsense juridike, megjithatë nuk kam marrë sot të bëja të quhet teknikalitet, nuk kam marrë të bëja avokatin. Altin Azizaj nuk ka nevojë për avokat, sepse avokat është puna ime. Kështu në këtë aspekt unë dje në darkë jam njohur me qëndrimin e prokurorisë së shtetit shqiptar, që është prokuroria e përgjithshme. Sot më ka ardhur një dokument i shkruar se çfarë ka shkruar prokuroria, ku thuhet që Altin Azizaj është i dënuar. Do thonë 20. Po thoni që nuk keni qenë në dieni absolute se ka një çështje një gjyq të bërë dhe dënim ndaj jush? 22 vjet, të cilat Altin Azizaj punon, jep kontributin e tij dhe kontributi im nuk është vetëm shoqërinë civile, janë shumë fusha.
Dhe unë ndje në darkë në sajt një portali dhe falenderoj dhe miqtë e mi që më kanë kontaktuar në alta dhe më kanë thënë çfarë është kjo. Që do thotë ka shqetësimi që kam unë sot, është një shqetësim që do bëj publik nesër përpara parlamentit, është fakti që si prokuria e shtetit, si sistemi i drejtësisë, me këtë ngjarje kanë treguar se si nuk funksionon sistemi i drejtësisë. Sepse një person që është në fund të ditës, unë jam një avokat, jam një jurist i vjetër, kam një karrierë 20 e ca vjeçare, dhe të mos di unë që jam dënuar nga shteti shqiptar, nga gjykata shqiptare me vendim të formës së prerë, do thotë që sistemi i drejtësisë në këtë vend përfundimisht është rrëzuar, sepse nuk ka rindot të plotësoj detyrimet procedurale që shteti ka përkundrejt çdo personi që është akuzuar. Përveç sqarimit që do të bëni të rrethanave tuaja, çfarë do të bësh me? Nuk dua të sqaroj asgjë, domethënë. Ajo që unë dua të them është që në datën 22 vjet përpara që unë kam qenë gazetar i Koha Jon, një gazetë haptazi në opozitë dhe në luftë për të drejtat e njeriu dhe në luftë pa diskutim për të mbrojtur fjalën e lirë, dhe kjo mua përkundazi më jep kënaqësi. Unë jam ndaluar duke kryer detyrën time, gazetar, ndër më të njohurit në atë kohë për sa i përket mbulimit të çështjeve politike, sociale dhe ngjarjeve të rëndësishme, dhe këtë verifikojnë të gjitha ngjarjet asaj kohe, dhe jam shpërën komisariat policisë, unë jam mbajtur pa të drejtë 43 orë në komisariat dhe ka artikuj të shkruar për këtë gjë, dhe jam liruar me mas sigurie detyrim për paraqitje. Pra nuk ka pas dënim, nuk ka pas asnjë dënim. Çfarë do bëni me kandidaturën tuaj në KLG? Do ta mbani, do të qëndroni? Unë do të qëndroj për vetëm arsye se unë besoj tek ajo gjë që duhet ndryshoj. Unë e kam marrë përsipër që politikisht do goditem, nuk e prisja në këtë farfeje, sepse përfundimisht unë mendoj që ditën e sotme politika ka treguar që nuk ka respekt për qytetarët, nuk ka respekt për profesionistët, nuk ka respekt për jetët e njerëzve që ndrojnë në Shqipëri dhe nuk kanë larguar nga Shqipëria. Dhe ky ndër të tjera jam unë. Më thënë, në vitin 96 është një vit i errët në historinë e Shqipërisë. Unë kam qenë një ndër ata luftëtarë që kanë luftuar që Shqipëria të jetë një shtet demokratik, të jetë një vend demokratik, që gazetaria dhe media të jetë e lirë, dhe kjo është e verifikueshme. Jam arrestuar, jam ndaluar në mënyrë pa drejtë nga policia, dhe ndërkohë 22 vjet më vonë, më thënë në kulmin e karrierës sime, unë përballet sot me një akuzë e cila në fakt nuk është e vërtetë. Faleminderit Altina Zizaj. Faleminderit që ishin në emisionin e lajmeve të mbrëmjes në Ora News, por ndërkohë ka reaguar dhe kandidati tjetër Kozma Jano, ai thotë se akuzat e bëra nga Partia Demokratike sipas tij janë të ulta, janë shpifje dhe duhet provohen ose përndryshe ata duhet të kërkojnë falje. Por ndërkaq, ka folur sot edhe ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Lu, edhe pse ka pas shumë kërkesa nga mediat vendase, ka zgjedhur zërin e Amerikës, përfaqësuar në Tiranë gjithashtu për të folur për të çështje, për të folur për reformën drejtësi, i ka bërë thirrje partive politike mjaft ankesave. Futuni punës. Ky ka qenë komenti i Lus në lidhje me pretendimet e palëve politike se Shteti Bashkuar të Amerikës po mbajnë qëndrime të dyfishta në lidhje me reformën e drejtësi. Donald Lu kërkon që palët në vend të fajsojnë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian për problemet që i kanë krijuar vetë, duhet të dialogojnë me njëri tjetrin dhe të bashkëpunojnë për të zbatuar reformën në drejtësi, përfshi Këshillin e Lartë Prokurorisë dhe gjyqësor. Lu kërkoi bashkëpunim për të zgjidhur mosmarrëveshjet me prokurorin e përgjithshëm, si dhe të mbështesin ligjet e duhura, duke i garantuar burimet e nevojshme policisë dhe prokurorisë për të kapur kokat të krimit të organizuar. E ndërkaq, për te betejës politike dhe ligjore nga ana tjetër, Lëvizja Socialiste për Integrimi ka kërkuar prokurorisë së përgjithshme të nisë procedim penal dhe sekretarit të përgjithshëm të Kuvendit Gjon Çaj për shkak se sipas LSI-s ai ka shpërdoruar detyrën dhe ka manipuluar procesin duke fshehur rekordet e kandidatëve. Sipas kreut të grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, Gjon Çaj ka fshehur të dhënat e kandidatëve dhe ka refuzuar vlerësimin e ONM-s duke kualifikuar kandidatë që ndërkombëtarët më parë i kanë skualifikuar. Ota është kryelajmi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pasi bëhet fjalë për krye prokurorin amerikan Jeff Sessions, i cili ka përfunduar si i marrë në pyetje për ndërhyrjen e dyshuar të Rusisë në zgjedhjet presidenciale ku fitoi presidenti amerikan Donald Trump. Kryeprokurori amerikan Jeff Sessions është marrë në pyetje mbi ndërhyrjen e dyshuar të Rusisë në zgjedhjet presidenciale të Shteteve të Bashkuara, duke u bërë kështu zyrtari i parë i kabinetit Trump i cili jetohet për çështjen që prej muajsh është kthyer në një prej debateve më madhore në Washington. Lajmi është konfirmuar për mediat nga një zëdhënëse e Departamentit të Drejtësisë, e cila tha se Sessions është marrë në pyetje gjatë javës së shkuar, edhe se ky proces ka zgjatur për disa orë me radhë. Skanimi i bërë ndaj 71 vjeçarit është pjesë e hetimeve
që po udhiqen nga prokurori special Robert Mueller, i cili mendohet se ka ende pikpyetje të mëdha mbi shkarkimin e ish-shefit të FBI-s James Comey. Në largimin e këtij të fundit nga detyra thuhet se ka patur një rol influencues nga Jeff Sessions. Në bazë të burimeve që kanë mediat amerikane, kryeprokurori nuk ka hequr dorë nga ushtrimi i presionit kundrejt Byros Federale të Investigimit, edhe pas largimit të Comey. Së fundmi edhe drejtuesi aktual i FBI-s Christopher Wray po konsideron dorëheqjen pikërisht për shkak të sugjerimeve të vazhdueshme të Jeff Sessions mbi riorganizimin e stafit. Raportohet se kryeprokurori ka kërkuar Wray që të shkarkojë nën drejtorin e FBI-s Andrew McCabe dhe James Baker, i cili është konsideruar si një prej juristëve më të mirë të byros. Të dy këta zyrtar janë promovuar në zyrat kryesore të organit hetimor gjatë leadershipit të Comeyt, por nuk dihet ende nëse diçka e tillë mund të ketë shtyrë Sessions të kërkojë largimin e tyre. Zhvillimet e fundit në kabinetin qeveritar kanë ngritur edhe një herë pikpyetje mbadhore mbi rolin e Rusisë në zgjedhje, ndonse Trump këmbgul vazhdimisht se nuk ka asgjë për të fshehur në raportet me Kremlinin. Ndërkaq katëria dhe nga platforma që përdoret edhe për politikë edhe për zbavitje, madje edhe për lajme. E kam fjalën për Facebookun, i cili duke filluar nga muaji maj do të ofrojë një platformë më të sigurt për mbrojtjen e të dhënave personale, i nxitur dhe nga një rregullore e fundit e Bashkimit Evropian. Drejtuesit e rrjetit social Facebook kanë parashikuar forcimin e ndjeshëm të masave të sigurisë për mbrojtjen e të dhënave personale, duke marrë shkas nga një rregullore e re e BE-s e cila synon të ruajë informacionin privat të përdoruesve. Rregulloria e përgjithshme e mbrojtjes së të dhënave, një paketë kjo e cila do të miratohet në muajin maj, përbën rishikimin më të madh të mekanizmave të privatësisë në rrjetet sociale, me qëllim që t'u japë evropianëve më shumë kontroll mbi materialet që shpërndajnë ose ruajnë përmes platformës. Shefja e zyrës operative në Facebook, Sheryl Sandberg, konfirmoi se do të ngrihet një qendër e re për të luftuar abuzimet me të dhënat në rrjetet sociale, ndërsa numri i punojësve të sigurisë do të dyfishohet për të mbërritur në afro 20.000 në fund të vitit. Ne po mundohemi që të ndihmojmë njerëzit në kontrollin e të dhënave. Bashkimi Evropian po vendos një standard, ndërsa ne po ngrim një qendër të re globale, e cila do të vendos në thelb të punës së saj mbrojtjen e informacionit. Gjithashtu do t'ua bëjmë njerëzve më të thjeshtë për të menaxhuar të dhënat. Me më shumë se 2 miliard përdorues, Facebook është rrjeti social më i madh në botë, ku natyrisht problemet e privatësisë kanë qenë jo të pakta. Rritja e fundit e parametrave të sigurisë vjen si rrjedhojë kërkesave të vazhdueshme të përdoruesve, por edhe fal insistimit të BE-s për të ndërtuar një standard të ri. Kthehemi me zhvillimet nga vendi pas 2 ditë gërmimesh në Dragot të Pelenës janë zbuluar eshtrat e 4 ushtarëve grek të rënë në luftën italo-greke. Gërmimet vazhdojnë ende dhe kërkimet monitorohen nga konsulli grek në Gjirokastër. Ekspertët kanë preferuar të qëndrojnë jashtë mediave, pra nuk kanë furnizuar me informacione apo pamje vizuale duke mos dhënë dhe komente. Prej qeverisë greke, nisja e punimeve është konsideruar një hap historik, ndërkohë që shoqata Çamëria zhvilloi pasdite një protestë duke kërkuar më shumë transparencë për bisedimet Greqisht-Shqipërisë dhe zgjidhjen e çështjes së pronave mes dy vendeve. Natyrisht ata këmbgulën edhe për reciprocitet. Kur në ndan dhe gati një vit nga procesi më i afërt zgjedhor lokal dhe kur puna për ndryshimet në kod është bllokuar, ministri për diasporën Majko ka kërkuar nisjen e një diskutimi konkret të nismës për votimin e emigrantëve. Ja çfarë do të bëhet. Votimi i emigrantëve do të jetë pjesë e rëndësishme në debatin për reformën në drejtësi. Për këtë qëllim, ministri për diasporën Pandeli Majko ka zhvilluar një tryezë në të cilën morën pjesë përfaqësues të OSBE-s, shoqërisë civile, por ku mungoi opozita. Për Majko, nisma bërkon me afatin 10 vjeçar të rinovimit të pasaportave, ndaj duhet shfrytëzuar. Është edhe rregullimi i regjistrimit të shtetasve jashtë vendit. Ky proces kërkon një kujdes të veçantë administrativ. Regjistrimi i shtetasve shqiptar që jetojnë jashtë territorit të Republikës Shqipërisë ka një rastësi pozitive, i cili është plotësimi i afatit 10 vjeçar të dokumentave të identifikimit. Kjo do të thotë që ato do të ripërtërihen për të gjithë shtetasit shqiptar. Por ministri Fatmir Xhafaj shprehet se me ligjin aktual, 1/3 së shqiptarëve u mohohet e drejta e votës. Ne jemi sot përballë faktit që pothuajse 1/3 e shtetasve shqiptar me të drejtë vote nuk e ushtrojnë dot këtë të drejtë. Arsyeja shumë e thjeshtë. Të ushtrosh të drejtën e votës sipas legjislacionit ton aktual, duhet të paraqitesh fizikisht në qendrën e votimit, në të cilën shtetasi me të drejtë vote është regjistruar. Përfaqësuesi i OSBE-s Robert Wilton kërkoi transparencë dhe më shumë kujdes në ndryshimin e kodit zgjedhor. Kjo nuk është një çështje të thjeshtë. Kjo nuk është diçka që është mbrojtur
thjesht. Edhe vendimi, analiza dhe vendimi për këtë çështje duhet me marrë në mend seriozitetin e sfidës. Sa i përket reformës zgjedhore, në kuvend është ngritur tashmë edhe Komisioni Përkatës, por që ende nuk ka nisur diskutimet konkrete. E pa dyshim që ka vënd për reflektim, por edhe për nderim. Miqtë 21 vjeçares Ariela Murata dhe student të Fakultetit të Drejtësisë kanë marshuar sot paqësisht drejt vendit ku ndodhi ngjarja tragjike. Në mesazhin e tyre, vrasja është konsideruar një humbje për gjithë shoqërinë shqiptare. Student dhe pedagog të Fakultetit të Drejtësisë marshuan të heshtur drejt vendit ku pak ditë më parë u vra studentja Ariela Murata nga 23 vjeçari Edicioni Belulej. Me lule dhe foton e 21 vjeçares në duar, studentët dënojnë ashpër për ngjarjen, ndërsa Arielën do ta kujtojnë për herë si vajzën që kishte pasion drejtësinë. Ne në fakt marshojmë sot këtu, jo vetëm për jetën e Arielës, por për jetën e gjithë atyre të cilave krimi, makabriteti i ka prerë rinin në mes. Në fakt ne jemi sot në respekt të jetës dhe të sakrificës së prindërve, të asaj gjë më të madhe që u bëhet atyre. Ne jemi sot të gjithë këtu si studentë të drejtësisë për t'i thënë drejtësisë vepro, për t'i thënë boll më krimit, boll më makabritetit për rinin tonë. Ne do të kujdesemi në mos gjyqtarët e sotshëm apo prokurorët e sotshëm që personi që u bë shkaku që Ariela mos jetë në mesin tonë, do të kujdesemi ne, miqtë të Arielës, që ai të marrë dënimin e duhur. Nuk flas me gjuhën e urrëties, por flas me dhimbjen e madhe që vajza Ariela Mikesha, kolegja jone së nesërmes, la për të gjithë ne. Në shenjë për kujtimi për humbjen e shoqes së tyre, ata ndezën qirin dhe mbajtën një minutë heshtje. Ariela Murata u qëllua ditën e diel me armë zjarri nga bashkëfshatari i saj Edicioni Belulej. Ky i fundit ndodhet në gjendje kritike për jetën pasi qëlloi edhe mbi veten. Do të rikthehemi të flasim për politikën, pas pak do të mbërri në studio dhe zoti Sali Berisha, por ndërkohë do të flasim për një tjetër propozim që e ka trazuar disi skenën politike, jo se janë shumë të qetë. Verezetaj, faleminderit që je këtu në studion e lajmeve. Propozimi i maxhorancës për ndryshimin e rregulloren e kuvendit. Pse ka ngjallur kaq debat dhe ku ndahen palët? Por të referuar ndoshta pak tek debati mes juristësh tashmë, pasi debatin politik e kemi trajtuar edhe në kronika të tjera. Unë kam komunikuar me disa juristë dhe duhet theksuar fakti se një pjesë e madhe e tyre bien dakord që vlerësimi i provës, pra barra e vlerësimit të provës, të mos i lihet kuvendit por gjykatës, duke theksuar se në fakt edhe kushtetuta këtë përcakton, pra që provat është gjykata e cila i vlerëson, ndërsa Parlamenti shef vetëm anën procedurale. Në kronikun sjell argumentat e juristit Çlirim Gjata, i cili thekson se de facto ky propozim i Partisë Socialiste rikthen imunitetin i cili është hequr me konsensus në vitin 2012. Madje Gjata shkon më tej dhe thekson se nëse ky propozim do të miratohet, një farë forme ka rënë reforma në drejtësi, pasi vullneti politik vjen në pikpyetje dy institucionet kryesore siç është Prokuroria Speciale, por edhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Pra mbetet në dorën e parlamentit për të vendosur nëse një zyrtar i lartë, pra në rangun e deputetëve apo ministrave, do të shkojë para institucioneve të drejtësisë. Ishte lehtë i bindje juristët të flisnin për këtë çështje? Në fakt është pak e vështirë edhe për faktin se debati është thellësisht politik, edhe pse përmban nuanca thellësisht juridike, duhet theksuar, dhe duhet theksuar se me zotin Gjata folëm gjatë për këtë çështje, por në komunikim telefonik, por edhe në komunikim drejt për drejt kemi pas edhe konsulta dhe këshillime me juristë tjerë. Gjithsesi duhet theksuar java e ardhshme do të rindes debatin politik për faktin se ky ndryshim do të shkojë në Këshillin e Rregullorës, pra do të diskutohet politikisht në Këshillin e Rregullorës. Faleminderit Veres, ndjekim materialin. Maxhoranca u tërhoq për pak ditë nga diskutimi për ndryshimin e rregullores dhe konkretisht mbi procedurën për dhënien e autorizimit mbi arrestimin e deputetëve, por debati tashmë nuk kufizohet brenda politikës, por edhe në radhët e juristëve. Ka gjykatë për burr, ka gjykatë. Për konstitucionalistin Çlirim Gjata, de facto kërkesa e maxhorancës rikthen imunitetin për të zgjedhurit, që u kufizua në vitin 2012. Ajo që u hoq me kushtetut, po i kthehet me rregullore. Prokurori çon kërkesën për dhënien e autorizimit për arrest,
atje me relacionin sepse kush bën shpjegimin çfarë akuza shka, çfarë probleme shka, dhe thot çfarë prova shka mund. Ai vetëm mund t'i përmendi kam 1, 2, 3, 4, 5 prova, pa dhënë përmbajtjen e tyre. Gjata thot se detyrimi që prokurorit paraqes prova përpara Këshillit të Mandateve e kthen Parlamentin në gjykat dhe kjo sipas tij është shkelje e hapur e kushtetutës. Parlamenti do kërkoj prova nëpërmjet Komisionit të Mandateve tjetër, do kërkoj prova nga prokuroria. Kjo vjen kundërshtim me kushtetutën. Provat shqyrtohen vetëm në gjykat. I vetmi organ që jep drejtësi, thot kushtetuta, është gjykata. Dhe kjo ekziston ky parim tash 2-3 vjet, se dha një precedent para ca muajve. Dhe dal Parlamenti dhe thotë që duhet sjelli provat, ka zënë vendin e gjykatës ose është një para gjykatë. Por përtej debatit të politikës, konstitucionalisti Shlirim Gjata argumenton se parashikimi që kërkohet të implementohet në rregullore mund të përdoret për mbrojtje politike dhe kjo sipas tij mund të dëmtojë punën e drejtësisë duke rikthyer të paprekshmit. Prokuroria nuk ka kurrfarë detyrimi të zbatojë rregulloren e Parlamentit. Rregulloria është akti i brendshëm i çdo institucioni. Ka të bëjë me rregullimin e punës në këtë institucion. Është akti më i fundit në hierarki. Prokuroria ka ligjin, ka kushtetutën dhe kodin e procedurës penale, edhe kodin penal, po si në këtë rast kodin e procedurës penale. Qofse Parlamenti thotë më sill prova, nuk ti sjell zotëri. Si a mund zoti çështje, s'kam punë me rregulloren tënde, çfarë thotë rregulloria jote. Mundet Parlamenti për këtë shkak se prandaj po e bën. Këtë thotë që s'ta jap autorizimin. Atëherë për turp të politikës së Parlamentit qofse ndodh kjo, se për çfarë bëm këtë reformë drejtësi? Pra të ka rënë reforma drejtësi praktikisht. Ky propozim i beft i Partisë Socialiste ricikloi një debat ashpër mes shumicës edhe pakicës parlamentare. Lulzim Basha reagoi ashpër pa i kursyer ironitë edhe për ndërkombëtarët. Të gjithë ata që prisnin arrestimin dhe vënien para drejtësisë së peshqve të mëdhenj tani duhet kënaqen me Cironka. Po zhbën shtyllën kryesore të reformës në drejtësi. Ndërsa majoranca ka argumentuar se këto ndryshime plotësojnë vakumin ligjor, duke përshtatur rregulloren me ndryshimet kushtetuese të vitit 2012 dhe ato të vitit 2016. Në propozimet e sjella janë sjell dhe janë transpozuar ndryshimet kushtetuese të vitit 2012, ndryshimet kushtetuese të vitit 2016, ndryshimet në kodin e procedurës penale. Rregulloria pritet të diskutohet brenda pak ditësh në parlament, ndërsa opozita ka paralajmëruar kundërshti të fortë, duke theksuar se kryeministri Edi Rama kërkon të mbrojë me çdo mjet deputetët e korruptuar dhe ata të inkriminuar.